Mirëmbrëma dhe shumë faleminderit për këtë pjesëmarrje. Dua të falenderoj në emrin tuaj edhe natyrisht të qytetarëve të Korçës, kryeministrin Edi Rama për këtë stacion të një diskutimi, kuvendimi që ka filluar në gjithë Shqipërinë, lidhur me një temë që është shumë komplekse dhe natyrisht delikate dhe shumë e rëndësishme, sidomos për gjeneratën tuaj, që është çështja e një shpërblimi apo çështja e pensioneve, thënë thjesht, që është më e gjerë se sa thjesht mund të thuhet, ka lidhje në fakt me gjithë sfidat tona të rritjes ekonomike dhe si të bëjmë që në rritjen ekonomike, në një vendi që e ka dyfishuar ekonominë në 10 vite, të marrin pjesë të gjithë aktorët e shoqërisë, të gjithë segmentet, shtresat e shoqërisë, të kontribuojnë dhe më pas të përfitojnë natyrisht çdo kategori shoqërore në mënyrë sa më të barabartë edhe të denjë. Dhe padyshim për ne si parti, Partinë Socialiste, shtresa e pensionistëve është shtresa për cilën ndaj cilës kemi më shumë se për çdo shtresë tjetër detyrën që t'i japim shpërblimin dinjitos të djersës, të mundit, të kontributit që kanë dhënë për vendin në dekada me radhë. Sot që po fillojmë të diskutim, natyrisht jemi me lajme të mira, sepse nuk është thjesht një sfidë apo një nevojë siç ishte para 10 vjetësh, por sot është dhe një mundësi. Është një mundësi të flasim konkretisht për çfarë duhet të bëjmë dhe çfarë po bëjmë dhe çfarë kemi filluar të bëjmë me ekonominë tonë, me luftën kundër informalitetit në mënyrë që paketa e pensioneve të reja, e rritjes pensioneve, shpërblime më të drejta, të jetë një realitet në sa më shpejt që të jetë mundur, dhe sot flasim në terma afat shkurtër, jo në terma afat gjatë, siç ka qenë situata para 10 vitesh. Po jap fjalën. Olta? Astridit. Po jap fjalën Astridit, drejtori që e kemi dhe nga anët tona, edhe në pas do të jetë një diskutim edhe në pas fjalës kryeministrit, ku gjithë se cili do të ketë mundësin të ndaj me ne mendimet e veta. Qëllimi i këtij takimi është kuvendimi, diskutimi edhe shkëmbimi i informacionit edhe i problematikave. Astrid. Përshëndetje të gjithëve. Për mua në faktës në kinesi e zakonshme të jem në Korçë, me që edhe vetë jam nga Korça. Dhe ne kemi nisur këtë tur diskutimesh, si që tha dhe zotë Niko, për të diskutuar dhe për të sqaruar përsa e përket skema së pensioneve, qëfar kemi bërë dhe përsa i kryeministit dhe dhe qëfar planifikojmë që të bëjmë. Atëre, pyetjet më të shpeshta në fakt që ne e mbërë gjithë të turin, në fakt kanë të bëjnë me deklarimin e pagës, kanë të bëjnë me status e ndryshme që janë, si që status i minatorit, status ushtarakut, për pagesat e barlindjeve, për njërën e dokumentacionit të vjetësis në punë të periudhës para 94-s, për problemet ose masat e pensionit që emigrantët të përfitojnë, dhe unë do përpiqem që të shpjegoj për aqësa ko kam për këto që folëm. Atëre, qeveria ka ullur moshën e daljes në pension përsa i përket minatorve, duke e ullur nga 60 në 55 vjetës, dhe në fakt nuk ka ullur vetë moshën e daljes në pension, por ka ullur edhe vitet e nevojshme që duhen për të përfituar pension e minatorit, me 12 vjetë e gjysëm në nëntok dhe 30 vjetë punë në total. Dhe gjithë kjo vjetësi punë e që kërkohet për të përfituar pension e minatorit, mund të sigurohet edhe duke siguruar si vetë punësuar në bujësi si fermer, pra ose me siguri vullnetar, ose me çdo lloj pune tjetër që ka. Krahas kësaj, në 2019 në qeveria miratove ligj 29, që të gjithë minatorve, naftëtarëve dhe metalurgëve, ju vendosi dhe pension suplementar pa paguar kontribut, që do të thotë
për gjithë vjetësin e punës që kanë kryer gjithë jetës e tyre në këto profesionet të vështira, me gjithë se nuk kanë paguar kontribut ekstra, kontribut shtes, për sëri qeveria vendosi që kësaj kategorie të japin një pension suplementar, dhe pensioni që marrin këto lloj tre profesione është një pension më i qenësishëm dhe që plotëson më mirë nevojat dhe kërkeset e qytetarëve. E njëta gjë është edhe për ushtarakët, të cilët në fakt kanë privilegje goxha të mira për sa i përket pensionin, sepse dalin më herën në pension, dalin në moshën 47 vjeç burrat dhe 42 vjeç gratë, me vetëm 12 vjet periudhë shërbimi gratë dhe 15 vjet burrat, dhe njëkohësisht gjatë gjithë periudhës që përfitojnë pagesën e pensionit parakoshëm, të gjithë kontributet për efekt të pensionit pleqërisë në fakt ju paguan nga buxheti i shtetit. Domethënë gjatë kësaj periudhe ushtarakët marrin dy lloj përfitime nga buxheti i shtetit. Një që e marrin përfitim në lek dhe një që ju paguajn kontributet që gjithë ne që jemi të punësuar, edhe ju kur keni punuar, kur keni qenë në mos aktive për punë, i keni paguar nga paga juaj. Dhe kur dalin në pension pleqërie, ju keni mund të ketë ushtarak këtu ose keni edhe njerëz të afërm ose këmshi, që ushtarakët pastaj marrin dy pensione, marrin pensionin e pleqërisë dhe pensionin suplementar, çka e çon gati në 60% masën e pensionit të pagës mesatare në shkallë vende. Në fakt, Korça hyn tek ato rajone që neve kemi në Shqipëri, që kanë numrin më të lartë në fakt të viteve të punës në krahasim me rajonet e tjera. Që do të thotë që një Korçilleku që Korçën e karakterizon, përveç se kam punuar gjithë kohës, por kam paguar dhe kontributet e sigurimit shoqëror dhe pas viteve 90 kur u shkatërrua ndërmarrjet dhe kooperativat bujqësore, i kam paguar vetë ose në mënyrë vullnetare ose si të vetë punësuar në bujqësi. Dhe neve pensionet që përgjithsisht janë në Korçë janë diçka më të larta se pensionet që janë në rajonet e tjera, vetëm për faktin sepse vetë korçarët në një farë mënyrë e kanë financuar vetë pensionin e tyre, sepse pensioni në fund të fundit vetë financohet. Pensioni që ju merrni dhe që do marrni dhe ne, në fakt nuk janë pensione që ne i paguon shteti, buxheti i shtetit. Janë pensione të cilët ne kemi kursyer lek gjatë gjithë jetës nëpërmjet pagimit të kontributeve. Dhe unë në fakt do të desha që ta diskutonim bashkë dhe ta ndanim këtë që edhe për fëmijët tuaj, të cilët janë në moshë pune, që i punojnë dhe jetojnë në Korçë ose mund të jenë edhe emigrant në Greqi ose në shtetet tjera, e kanë mundësin që të vazhdojnë të paguajnë kontributet e sigurimit shoqëror me gjithë se nuk janë të punësuar permanent në Shqipëri. Po përmarim për themi se të gjithë kemi njerëz në Greqi që punojnë atje, marrin atë pagesën e ditës së punës atje dhe përgjithsisht të gjithë vinë dy herë, tre herë në vit. Kanë mundësin që të paguajnë kontributet ose vullnetare ose në qofë se kanë edhe tokë prindrit, ose ata vetë, të mundet të i paguajnë kontributet si të vetë punësuar në bujqësi, dhe leverdia është e disashme. Pse? Sepse në qofë se një i vetë punësuar, po themi, njëri nga juve, ose fëmi tuaj, që janë të vetë punësuar, paguajnë rreth 1.035.000 lekë të vjetra në vitë kontributet, një fermer paguajnë në Korçë vetëm 390.000 lekë të vjetra. Dhe pjesën tjetër, rreth 650.000 lekë të vjetra, i paguan qeveria, do dhe në i subvencionon buxheti i shtetit. Dhe kur dalin në pension, do dalin me të njëjtin pension, si ai që ka paguar 1.030.000, si ai që ka paguar 400.000 lekë. Dhe me prekshme, me ndjeshme kjo gjë, për shumë të gratë e reja, të cilët siguruan një vit vetëm 400.000 lekë të vjetra, marrin lejnë e lindis dhe marrin 1.100.000 lekë, 1.200.000 lekë lejë. Linde, do të thotë që të paguash 400 dhe të marrësh 1.200.000, do më thënë nuk ka në një bank të theme në bot që të mundet të kthej kaq shumë para. Kështu që është me një interes të jashtëzakonshëm. Dhe unë do të dëshiroja në fakt që fëmijëve tuaj, të afërmet tuaj, të cilët janë në Greqi, ne jemi duke punuar që të mundet të realizojmë marrëveshjen e sigurimit shoqëror edhe me Greqinë, me qëllim që të gjitha ato vite që kanë punuar, gjithë ato merukam, ata që kanë fëmijët tuaj dhe njerëzit tanë në Greqi të mund t'ju përkthehet në pension. Por, deri në momentin kur të realizohet kjo marrëveshje, është e nevojshme që t'i paguaj kontributet dhe këtu të marrë një pension. Sepse edhe në qoftë se realizohet marrëveshja, që do realizohet një ditë, këto kontributet të paguar në Shqipëri, pavarësisht se janë paguar dhe këtu dhe në Greqi, nuk ju humbasin, përkundrazi. U japin një pension
më të madh. Domthon asnjë lek i paguar në sigurimet shoqërore nuk shkon dëm, përkundrazi, të kthehet në pension. Do them diçka që fundit që të mos zgjatem. Ju keni dëgjuar këtë ditë që është vendosur theksi në pagimin e kontributeve të sigurimeve shoqërore mbi bazën e pagës reale. Në deklarimin e pagës, ose mos deklarimin e pagës reale në fakt, nuk është i vetëm në një kah, nga kahu i punëdhënësit, por është nga kahu i punëmarrës. Duhet dhe punëmarrësit vetë në vetvete të mos e pranojnë këtë marrëveshje të heshtur, e cila në fund të fundit, përveç se godet pensionet tuaj, juve që jeni mos pensioni, sepse lekët që mblidhen si vjet shkojnë për të paguar pensionet tuaj, po ata kanë goditur dhe veten e vet. Dhe ndoshta sot nuk e kuptojnë se janë të rinj dhe kujtojnë se do ngelen nga erë të rinj, po në fakt gjithkush që paguan kontributet me pagë minimale, automatikisht do të marrë një pension minimal. Kështu që duket sikur fitojnë sot 5 lekë, po në fakt nuk i kanë bërë nder as pronarit, as kujt. Thjesht kanë dëmtuar veten e vet. Kështu që do dëshiroja që me zgjuarsinë dhe me Nikoqillakun që ju karakterizon, ti këshilloni dhe fëmijët tuaj që të mos bien pre e këtyre marrëveshjeve, themi okulte, që të mos deklarojnë pagat reale se duket sikur fitojnë jo. Në fund të ditës të humburit janë ata që nuk u paguajnë kontributet e sigurimeve shoqërore mbi bazën e pagës reale. Unë po e mbyll këtu. Faleminderit. Mirëmbrëma gjithëve. Është vërtet shumë kënaqësi që javën e dytë të gjithë këtyre takimeve që kemi organizuar në gjithë Shqipërinë ta mbyllim qytetin e bukur të Korçës. Siç e tha dhe drejtori, i cili shpjegoi edhe rëndësinë e kontributeve në skemën e sigurimeve shoqërore, jo pa qëllim në këto dy javë ne nuk kemi bërë vetëm takime me pensionistët, por kemi bërë takime edhe me punëdhënësit, edhe me punëmarrësit, pikërisht për t'i ndërgjegjësuar për një gjë kaq të rëndësishme siç është pagesat e sigurimeve të kontributeve shoqërore. Pse është e rëndësishme kjo? Se në fakt, burimi kryesor i të ardhurave në skemën e sigurimeve shoqërore janë pikërisht të ardhurat që paguhen nga punëdhënësit, pra nga bizneset të cilët marrin punë individ ndryshëm dhe nga vetë individët të cilët në përqindje të caktuar kundrejt pagës së tyre të deklaruar derdhin kontributa në skemën e sigurimeve shoqërore. Ky është burimi kryesor i të ardhurave, pra nuk ka burim tjetër të ardhurash për të furnizuar skemën e sigurimeve shoqërore. Dhe nga viti 2013, kur filluam reformën e fundit të skemës pensioneve dhe deri në vitin 2014 është arritur që edhe nëpërmjet fushatave të ndryshme të ndërgjegjësimit, pra nëse dikur kishin problemin e informalitetit, që punonjësit nuk kishin fare të regjistruar për të derdhur kontribute, ky problem deri diku është zgjidhur sepse skemës që nga ajo periudhë deri tani, pra për një periudhë 10 vjeçare, janë shtuar rreth 290.000 kontribues. Por nuk ka rëndësi vetëm fakti që paguhen kontributet e sigurimeve shoqërore, por duhet paguhen edhe mbi një bazë reale, pra jo mbi një pagë minimale, por mbi pagën mbi cilën ata paguhen realisht. Pra është komponenti i viteve të punës, por është edhe komponenti i masës mbi cilën paguhen këto kontribute. Siç ju thash, burimi i vetëm i të ardhurave, të cilat më pas rishpërndahen në formën e pensioneve, janë kontributet e sigurimeve shoqërore. Dhe në fakt skema e sigurimeve shoqërore është një skemë e cila është deficitare. Pra shpenzimet që ne kemi për pensionet në gjithë Shqipërinë, për 705.000 pensionist aktualisht, janë shpenzimet të cilat si burim vetëm kanë të ardhurat nga kontributet. Dhe deficiti midis të ardhurave dhe shpenzimeve aktualisht është rreth 500 milion euro. Dhe detyrimisht burimi tjetër i të ardhurave është buxheti i shtetit. Pra nëse të ardhurat që mbledhim nga sigurime shoqërore nuk mjaftojnë sot për të mbuluar shpenzimet, sigurisht që nuk do i themi pensionistëve që do rrini pa pension, por buxheti i shtetit nëpërmjet burimeve tjera të ardhurave që janë taksat dhe tatimet nga burimet të tjera do kanalizohen tek skema. Dhe arsyeja
pse pensionet janë në nivele që janë dhe janë pensionet të ndryshme, pra ju gjithë nuk merrni të njëjtin pension, është pikërisht e lidhur me kontributet që derdhen gjatë gjithë jetën në skemat e sigurimeve shoqërore. Aktualisht që flasim mund të thashë janë 705.000 pensionistë, por ky numër është vazhdimisht në rritje. Çdo vit në Republikën e Shqipërisë lidhen rreth 15.000 deri në 18.000 pensione të reja neto. Pra, ky numër vitin e ardhshëm do të jetë me mesatarisht nga 15 deri në 18.000 më shumë, që do të thotë numri i pensionistëve mund të shkojë mbi 720.000. Pra do të jetë një barr tjetër e shtuar në skemën e sigurimeve shoqërore. Tani do thoni juve, okay, ne i dim këto, e dim edhe që skema është deficitare, por sa do rritet pensionet apo nga çfarë do varet rritja e pensioneve. Në fakt, arsyeja pse pensionet janë ndryshme, siç thash, lidhet dhe me masën e kontributeve. Dhe shumë nga juve mund të pyesni veten, po mirë, pse unë që kam kontribuar gjithë jetën dhe dikush tjetër që nuk ka kontribuar, marrim të dy të njëjtin pension? Sepse ndodh që një person mund të ketë kontribuar me 15 vite punë, që është vitet minimale për të përfituar pensionin minimal, por nga ana tjetër shteti ka garantuar që nëse një pensionist mbush moshën 70 vjeç, edhe nëse nuk ka punuar asnjëherë në jetën e vet dhe nëse nuk ka derdhur asnjë ditë kontribut në skemën e sigurimeve shoqërore, patjetër që edhe këtij të moshuar do t'i ofrohet një lloj mbrojtje shoqërore dhe është ajo që ne i quajmë pensioni social, pra që është pensioni minimal në Republikën e Shqipërisë. Sigurisht që është shumë e vështirë që një të moshuar në moshën e tretë, që ka nevojë për mbështetje financiare, ti mohosh pensionin social. Pra, shteti nuk i thot dot atyre pensionistëve që jo, juve nuk do të merrni pension sepse nuk keni derdhur kontribute. Patjetër që ne përpiqemi që me anë të ndërgjegjësimit pikërisht këtë ju komunikojmë gjithë qytetarëve që është shumë e rëndësishme që kur janë në moshë aktive pune, ata të vijojnë të kontribuojnë kundrejt skemës, sepse është diçka që ata do ta marrin mbrapsht në moshën e tretë, por ndodh që një pjesë e tyre nuk kanë. Dhe skema rëndohet edhe më tej ku ata që kanë kontribuar gjatë gjithë jetës, patjetër që do duhet paguajnë edhe për ata të cilët nuk kanë kontribuar. Dhe ky është edhe një faktor tjetër që rëndon edhe më shumë këtë deficitin, pra këtë mungesën e të ardhurave që e kemi nga pjesa e kontributeve. Drejtori foli pak këtu edhe për pensionet e pjesshme. Pra, për të përfituar një pension minimal duhen 15 vite, por për të përfituar një pension të plot duhen 38 vite. Ndërkohë, në vite është bërë re që mosha mesatare e kontributeve kundrejt skemës ka rënë. Pra, në qoftë se para 10 vjetësh kundrejt skemës kontribuojshte mesatarisht me 33 vite punë, tashmë është 6 vite më pak, është 27 vite punë dhe kjo lidhet me faktorë të ndryshëm. Pra, ideja e gjithë kësaj fushate dhe e gjithë ndërgjegjësimi është pikërisht që t'u themi qytetarëve që është shumë e rëndësishme që në moshë aktive pune ata të vijojnë të kontribuojnë kundrejt skemës. Nga ana tjetër tham që edhe numri i pensionistëve është vazhdimisht në rritje dhe sigurisht që edhe mosha e gëzimit të pensionit është në rritje, që është një faktor në fakt shumë pozitiv, që do thotë që për shkak edhe të rritjes ekonomike, edhe të përmirësimit standardeve të jetesës, falë zotit, pensionistët jetojnë më gjatë dhe kanë mundësi që pensionin e tyre të gëzojnë për një periudhë më gjatë, që është diçka shumë e mirë dhe që ne urojmë që të vazhdoj tjetë e tilë, por të mbledhura gjithë bashkë, gjithë këto faktorë ndikojnë në atë, le të themi, hendekun midis të ardhurave dhe shpenzimeve kundrejt skemës. Sigurisht që nuk kemi këtu për t'ju thënë që nuk do rriten pensionet, apo e kemi të pamundur, pasi e shpjegoi dhe zoti Niko që për shkak edhe të zhvillimit ekonomik ishte momenti që ne të mendonim që në këtë rritje ekonomike të përfshiheshin dhe të përfitonin dhe pensionistët, pavarësisht se nuk janë të lidhur në mënyrë të drejtpërdrejtë me rritjen ekonomike, por sigurisht që shteti është këtu për të bërë këtë rishpërndarje të ardhurave. Reforma afatshkurtër ka si qëllim në vetvete rritjen e të ardhurave të pensionistëve. Pra ato komponenti që quhet komponenti i mjaftueshmërisë. A janë të mjaftueshme të ardhurat e pensionistëve?
për të përballuar kostot e jetesës pavarësisht se sa kanë kontribuar kundrejt skemës. Dhe kjo do të realizohet pikërisht nëpërmjet instrumentit të bonusit financiar. Pra t'ju jepet një mundësi të gjithë atyre pensionistëve, të cilët edhe pse s'kanë kontribuar, edhe pse nuk kanë shumë vite punë, të paktën t'ju jepet një bonus financiar në mënyrë që ata të kenë të ardhurat mjaftueshme. Nga ana tjetër, në terma më afatgjatë, sigurisht që do duhet bëjmë një rishikim tërësor të skemës pensioneve në mënyrë që ta bëjmë atë të vijojmë ta mbajmë atë si një skemë të drejtë ku pensioni lidhet në mënyrë të drejtpërdrejtë me vitet e kontributeve, por në të njëjtën kohë të shohim edhe mundësinë që pensionet jo vetëm të lidhen me vitet e kontributeve, por edhe të sigurohen të ardhurat të mjaftueshme. Unë dua ta mbyll këtë diskutim sepse nuk dua të kaloj shumë në teknikalitete, do ja kaloj fjalën kryeministrit, i cili jam i sigurt që do ketë jo vetëm lajme të mira, por të shpjegojë edhe më në detaje gjithë këto që tham. Faleminderit. Faleminderit shumë për mikpritjen edhe për pranin tuaj këtu në një numër të konsiderueshëm. Më vjen shumë mirë që mirët mundësia të ndalojmë këtu sot për të vazhduar këtë diskutim dhe dua të anis nga arsyeja pse ne bëjmë të diskutim sot. Nuk është një diskutim që e kemi bërë më parë, dhe ju e dini shumë mirë, sepse jeni posaçërisht të vëmendshëm ndaj jetës politike, që më parë unë edhe ne asnjëherë nuk kemi bërë premtime për rritje pensionesh. Kemi thënë vetëm që qëllimi ynë kryesor është të rrisim pensionet, por është edhe qëllimi më i vështirë për të arritur, sepse mundësitë e ekonomisë kanë qenë shumë të kufizuara. Ndërkohë që trashëgimia në të gjitha fushat ka qenë problematike, por sidomos në fushën e pensioneve ka qenë dramatike. Kështu që na është dashur kohë gjatë, është e vërtet, kohë gjatë për të gjithë ju, por jo kohë gjatë për mënyrën si funksionon sistemi pensionave. Është një fakt i njohur botërisht që një skemë pensionesh e ndërtuar keq është kostoja e një brezi të tërë. Një brezi të tërë digjet nga një skemë pensionesh e ndërtuar keq, dhe kjo është botërisht e njohur. Dhe skema e pensioneve që ne trashëguam nuk ishte ndërtuar keq, ishte një skem skandaloze dhe vetëm për të shtyrë të sotmen pa menduar asnjë moment për të nesërmen e pensionizmit. Dhe jam i bindur që ju e mbani mend që kur ne morëm detyrën, situata e pensioneve ishte një situatë pas një shpresë, sepse ishte vendosur një tavan që ishte 24.000 lekë dhe pavarësisht se çfarë kontributesh kishin dhënë njerëzit, nuk mund të merrnin dot më shumë se 24.000 lekë. S'kishte pension mbi 24.000 lekë në vitin 2013. Të gjitha ishte 24.000 lekë poshtë. Dhe pensioni mesatar në atë kohë ishte 105 euro. Pa folur fare pastaj për minimalin, që ishte një pension që nuk e merrnin të gjithë, pasi ne gjetëm 10 mijëra pensionist pa pension fare. Zero. Për arsye se nuk kishin kontribuar në skem asnjë vit,
përgjithsisht gra shtëpiake apo edhe burra që s'kishin dhënë asnjë kontribut. Pra nuk merrin asnjë pension fare. S'kishte asnjë lek. Ne bëm reformën e cila ka bërë që tavani i atëhershëm prej 24.000 lekësh të zhbëhet dhe sot ne të kemi një numër pensionistësh që marrin pensione edhe 300, edhe 350 dhe 400.000 lekë për shkak të kontributeve që kanë dhënë. Por nga ana tjetër kemi një pasqyrë diferencimi midis mësuzve për shumbull që kanë dalë në pension për para 2014 dhe mësuzve që kanë dalë në bas 2014 dhe për shkak të reformës ata që kanë dalë në bas 2014 kanë pension më të lartë se sa ata që kanë dalë për para 2014 dhe kjo është e gjitha ajo që thash sepse ne mund të shprejim dëshira, ne mund të flasim për sa shumë e nevojshme është kjo. Por ama me faktet nuk luftojmë dot. Faktet janë fakte. Dhe këtu në vendin tonë, në mexhelisin ku bëhen debatet, ka shpërthyer një luftë me faktet nga të katër anët dhe çdo lloj opinioni dhe çdo lloj gënjeshtre paraqitet si fakt. Po në fakt faktet nuk janë opinione. Dhe prandaj thuhet që një skem pensionesh është fatura e një gjenerate, për mirë ose për keq. Dhe kostoja më e rëndë dhe e vazhdueshme e asaj trashëgimie është kostoja që kanë paguar dhe paguajnë pensionistët. Thonë disa, po mirë më si ka mundësi, juve u bët 11 vjetë në qeveri, akoma bëni diskutim se qarë ishte në shkuarën, po akoma. Akoma, pikërisht për këtë arsye. Pikërisht për këtë arsye. Pra ndaj është shumë rëndësishme se kujtja beson qeverin dhe kujti ngelet në dorë qeveria, sepse ja se si ndofë. Ne kur e nisëm këtë detyrë, ne kishim prodhimin e përgjithshëm të vendit, pra të gjitha, e gjithë paraja e Shqipërisë e prodhuar, ishte 9-10 miliard euro. Sot është 24 dhe i afrohet 25 miliard euro. Pra e kemi rritur volumin ekonomik të vendit me dy herë gjysmë. Pagat sot janë rritur dhe faktikisht qoftë në aspekt të rritjes prodhimit të përgjithshëm, qoftë në aspekt pagave, nga të para fundit ose të fundit në rajon, ne sot jemi në mesatare, ne jemi të parët në rajon për rritjen, dhe me pagat kemi arritur në mesatarën e lartë të rajonit. 950 euro është sot paga mesatare mësuesve. Dhe sigurisht që për ata që kanë paga në sektori publik, kontributet në sigurinë shoqërore janë të sigurta, sepse ato i merë shteti me njëherë dhe a je pagën duke ja u marë kontributet. Problemi është tek pagat në sektorin privat. Qa ka ndodhur? Se dhe këtu është shumë rëndësishme të bëhet dallimi, se dijoni me siguri ata që thonë që përmimë tani ju kujtuat juve që luftoni informalitetin e pagave jo fare. Ne kemi gjetur skemën me 520.000 kontribus dhe e kemi rritur në 800.000 kontribus, mbi 800.000 kontribus. Që dhe thot janë afro 300.000 kontribus më shumë që kemi në skemë. Dhe për këtë arsye, skema që financon pensionet, e cila garantonte 510 milion euro në total, sot që flasim
mbledh 1.3 miliard. Por ama nuk mjafton sepse për të paguar pensionet ne na duhen 1.8 miliard. Dhe midis 1.3 dhe 1.8-s është një gjysmë miliardi euro që paguhen nga buxheti i shtetit për të dhënë këto pensione që janë. Jo për më shumë, për këto që janë, gjysmë miliardi. Ndërkohë që ne kemi rritur bonusin e fund vitit, ju kujtohet ju që dikur ishte njëri që ju thoshte do t'ju japim një gjel në fund vitit. Edhe i jepe një bonus 3.000 lek për gjelin dhe i jepe edhe kur ishin 2 pensionistë në shtëpi merrnin 3.000 lek, nuk merrnin 6.000 lek. Ne bëm bonusin 50 euro për secilin pensionist. Pra nëse janë 2 çift, një çift pensionistësh marrin 100 euro bonus dhe pse po ja u përmend? Sepse po të mbledhim të gjitha ato para që janë vënë nga buxheti i shtetit ekstra, janë vetëm nga bonuset janë 440 milion euro. Pra afro gjysmë miliardi tjetër. Tani u bë indeksimi i pensioneve me 4.1%. Dhe juve u gjendët përpara një furie të madhe në për ato klubet e natës televizive, ja si u tallë Edi Rama, ja si u tallën socialistët, ja se çfarë ju dhanë në fund, ju thanë do ju rrisin pensionet, dhe ja u rritën 4.1%. Apo jo? Ai 4.1% që nuk ka të bëj fare me diskutimin ton për të rritur pensionet. 4.1% që është indeksimi vjetor i pensioneve që bazohet në ligjin që qeveria e zbaton çdo vit. Dhe ai 4.1% që nuk del nga dëshira ose nga mundësia, ai del nga llogaria përkundër rritjes së çmimeve. Pra, sa çdo vit ne bëjmë indeksimin në mënyrë që krahas me rritjen e çmimeve që është normale sepse zhvillimi sjell rritje çmimesh, arsyeja pse çmimet rriten do të thotë që zhvillohet vendi. Dhe në ndërkohë bëhet ky indeksim për pensionistët sepse ata nuk atyre pensionet nuk ju rriten siç rriten pagat. Dhe kemi bër indeksimin madje vetëm një gjë kemi bërë ne që kemi bërë me vullnet. Kur plasi lufta në Ukrainë dhe pati një shpërthim të çmimeve, ne indeksuam 2 herë pensionin dhe nga të dyja indeksimet shkoi rreth 9% rritja e pensionit. Totali i vetëm i këtyre indeksimeve që i duken si një gjë e vogël dhe tek pensioni nuk janë një gjë e konsiderueshme, vetëm nga këto ne kemi nxjerrë edhe 250 milion euro të tjera në vite nga buxheti i shtetit. Pra, siç e shikoni nga shifrat, tek pensionet nuk është si tek pagat. Bëhet fjalë për një masë shumë të madhe sepse ndërkohë është rritur dhe numri pensionistëve në 2013-ën ne kishim 570.000 pensionistë. Sot kemi 705.000, sepse është rritur dhe jetë gjatësia. Dhe volumi i pagës i pensioneve në shifra rritet, nga i pamja e paras. Tani, të gjitha këto janë fakte që shumë e rëndësishme që të dihen. Ndërkohë që duhet ju them që kur juve dëgjoni për rritje pagash, duhet jeni të parët që duhet të gëzoheni në sensin që çdo rritje pagash është rritje
e fondit pensionave. Sepse nga një pag më e lartë, ti merë një kontribut për sigurinë shoqërore më të madh. Nëse pagat nuk do të rriteshin, problemi do ishte shumë i madh me skemën e pensioneve, sepse ju thash, ishte 510 milion euro dhe sot është 1.3 miliard. Pra është më shumë se sa dy fishi. Po nga dalin këto, dalin nga pagat. Dalin nga pagat. Tani, për çfarë e bëjmë të diskutim? Se, dakor, gjitha këto e bëjmë të diskutim sepse ne jemi sot në kushtet kur ka filluar të na hapet mundësia që ne të rrisim pensionet. Dhe ne tani do të fillojmë rritjen e pensioneve. Për këtë e bëjmë të diskutim. Jo që të themi që pensionet nuk do rriten se shikoni sa e vështirë është. Ja, o kemi thënë për para, unë ja kam thënë troç, është qëllimi, është krye qëllimi i Partisë Socialiste, sepse dhe është qeshia mbitort e gjithë rritjes përgjithshme të ekonomisë që rrit pagat, kjo është qeshia mbitort, por ju kam thënë, nuk jemi në gjendje të rrisim. Do të indeksojmë, por për të rritur që të ndërhyjmë me më shumë nuk jemi në gjendje. Sot ne mund të flasim për mundësi. Pse? Sepse edhe ky vit, po ta shikojmë, është një vit me rritje të ardhurash. Por duhet të vazhdojmë ndërkohë të jemi shumë të vetëdijshëm që kur dalin disa sharlatanë që flasim për rritje të menjëhershme, do ta bëjmë pensionin minimal 400 euro, do ta bëjmë pensionin 1000 euro. Këta janë maskat e sudes. Maska të njohura dhe maska më të panjohura të reja. Po është sudja mbrapa. Është fryma anti-shtet dhe fryma anti-të ardhmes e sudes. Qoftë kur dalin maskat në penxhere, në katet, qoftë kur shfaqen maskat në majnë malit me tuta, qoftë kur dalin maskat në për dritare të vogla, të telefonit apo të ekraneve, dhe paraqiten si e reja që po vjen, në fakt është sudja që del bashkë me shpirtin, po shpirti nuk del, kështu që sudën e kemi hijene, që den babaden në histori, ne sudën e kemi një hije që në ndjek nga mbrapa dhe prandaj nuk kemi arritur do të bëjmë drejtësi, prandaj s'kemi arritur do të bëjmë prokopi ashtu siç në fakt e meritojmë, në shumë vite, sepse ka qënë një kombinim i një çifti fatal, Haxhi Qamili nga njëra anë dhe sudja nga ana tjetër. Ky është çifti që ka udhëhequr si frym politikën dhe rrugën e shtetit shqiptar. Dhe prandaj Ismail Qemalin e detyruan tiki të marrë arratin, prandaj Fan Nolin e detyruan tiki të marrë arratin, prandaj ata që u përpoqën me idealizëm edhe me gjithë shpirt, o morën arratin, o vajtën nën dhe, o përfunduan në përkampe. Ndërkohë që disa idealistë të tjerë që nuk ju dilte Haxhi Qamili nga shpirti, therën, vranë e prenë gjithë dynjan. Tani ne kemi hapur negociatat në Bashkimin Evropian. Jemi në kushtet kur kemi një moment të jashtëzakonshëm historik, kur rrethanat janë përgatitur dhe në një farë mënyrë yjet janë vënë bashkë që ne ta ngrenë flamurin tonë kombëtar në Bruksel dhe ta bëjmë Shqipërinë anëtare të Bashkimit Evropian. E dini çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që çifti Haxhi dhe Sude nuk e kërcënon më Shqipërinë. Sepse futemi në një familje
që është një familje ku çdo antar i familjes nuk lëviz dot shumë. Lëviz pak, po prap tak e marrin dhe fusin resht. Dhe popujt e kësaj familje kanë disa garanci që nuk i ka as i popull tjetër. Pra, sot jemi ende me hijen e Sudes, se hija e Haxhiut është duke u tretur, po Sudja është shumë e pranishme. Dhe vetëm përqendrohuni dhe dëgjojini. Ata mendojnë, do në ka shumë njerëz që mendojnë nga këta sharlatanët që pensionistët në shumicë votojnë Partinë Socialiste se janë komunistë. Në fakt nuk është kështu. Pensionistët në shumicë votojnë Partinë Socialiste sepse janë analistët më të mirë të politikës në Shqipëri. Ata që dalin në për ekranë dhe shkruajnë dhe poshtë analistë, ata janë sharlatan, pjesa më e madhe. Ndërkohë që pensionistët e din shumë mirë se qa është puna, si krijohet e mira me punë dhe sa e vështirë është. Dhe mbi të gjitha, pensionistët nuk janë të shkollës kur aritmetika u bë 77-22. Janë të një shkolle që ju ka mësuar që një dhe një bëjnë dy, nuk bëjnë dot 7. Se këta të bëjnë të vdekur, kur thot një miku im. Të bëjnë të vdekur, kur dalit dhe flasin të bëjnë të vdekur. Dhe prandaj, kur t'ju dalin në televizor, mos e haroni asë njëherë që po ju fletë Sudja me fytyrat ndryshme dhe me zërat të ndryshme. Disa zërat qerë, disa zërat rinor, disa zërat si fishkëllima, është Sudja. Vim tani tek realiteti jonë dhe tek problemi që keni ju dhe që kemi dhe ne dhe që duhet të fillojmë të japim një zgjidhje të re. Dhe jemi në kushtet kur mund të fillojmë të japim një zgjidhje të re. Tani, nga pagat e rritura në sektorin publik, ne marrim më shumë sigurime shoqërore. Kjo është njëra. Tani, qarë po në ndodhë? Po në ndodhë që pagat, mbasi ne bëm një përpjekje dhe që na rriti kontributorët, si që thash, na i rriti kontributorët në skem, nga 520.000 në 810.000, dhe këta ishin shumica dërmuese kontributorë të sektorit privat, që nuk shënoheshin fare punë në të zezë kryesisht, kemi pasur dhe një rritje tjetër të kontributeve kur kemi shtyrë shumë fort atëherë që dolën pagat sheshit edhe u pa që pagat reale ishin shumë më të mëdha se sa do i deklaroheshin. Tani kemi prap një rritje të pagave reale dhe kemi një fshehje nga ana e sektorve. Për shembull, nuk ekziston në Shqipëri, dhe këtë e dinë gjithë, në ndërtim pag 500 euro, 600 euro, 700 euro, nuk ekziston. Nuk ka. Pagat në ndërtim janë 800, 900, 1200, 1300, 1500, 2000, si pas profesioneve kuptohet. Por punëtorët e ndërtimit nuk marrin 600 euro. Nuk marrin as 700 euro. Nuk ka. Dhe sot, industria ndërtimit nuk e ka ma halin që sa ti japi, po e ka halin vetëm ku ti gjej punëtorët. Apo jo. Mirë po, kur shef pasqyra që deklarojnë, 500, 600. Pse? Sepse ne kemi bërë, jo për këta, që bëjmë palate, po për ata që marrin 500 euro, deri në 500 euro, për ndihmuar ata, kemi thënë që te paga deri në 500 euro, nuk ka tatim. Po ka sigurime shoqërore, pa tjetër. Ama, këta
ju japim 500 euro me bank, se s'ka tatim aty, me një, me kuotën më të ullët sigurime shëgjërore, dhe ju thonë, na dhe 300, na dhe 400, na dhe 500 tjera ndorë, se i ke përqef dënd pa taksa. Dhe ja ku u vodh një pensionist, ndërko që ky tjetëri që i merë këto, me idenë që i kam për vete dhe nuk mi merë shteti, ky tjetëri i hapë vetës gropën që kur të dali në pension, të habitet, se është mësuar, do mësohet me 700, me 800, me 900 euro, po kur dali në pension, do t'i thonë ti 500 euro ke pas rogën. Dhe sot, Astrid jeti shumë mirë se është drejtori institutit, të sigurin shëgjërore, 3.000 gjyqe bëhen në vit, do në dalin 18.000 pensionist në vit, 3.000 gjyqe. Pse janë gjyqet? Shkojnë në gjyqë, thonë, ma keni logaritur pensionin nga bim. Sepse unë nuk kam marrë kaqë, unë kam marrë më shumë. Ke marrë më shumë, është e vërtet, po nuk i ke marrë me letra. Ti i ke marrë në ndorë. I ke marrë me marveshje me hile. O, të ka pëlqyer hileja, se ke menduar që do mbetesh i ri gjithjetën, edhe ke thënë, kur dalë në pension, unë do ketë zoti për mua, o, nuk e ke kuptuar që ai tjetri po të bën një hile shumë madhe. E njëta gjë ndodh sot me sektorin e turizmit. Sektori i turizmit nuk ka paga, nuk ekzistojnë këto pagat 400, 500 gjë. Pagat në sektorin e turizmit sot janë paga si në Greqi. Prandaj dhe këtë vit kemi parë fillim të një trendi kthimesh nga Greqia për të punuar në industrinë e turizmit këtu, sepse nëse punojnë këtu, shpinë kanë këtu. Transporti është shumë më i kollajshëm brenda për brenda qytetit të tyre kur janë nga i qytet, dhe pa tjetër që taksat dhe qiraja, detyrimet e tjera nuk janë si në Greqi, që në fund të muajt i ngjeret më shumë. Këtë dhe po këshu dhe sektor tjerë, tani ne, dhe po e përsëris që ta dëgjojnë dhe ata, ne nuk do t'ja u pranojmë deklarimet të tila. Nuk kemi për t'ja pranuar, dhe tani është drejtoria për gjithme tatimeve ka quar një njoftim për para 10 ditësh apo 2 javësh, ka quar një njoftim të gjitha bizneset, kompanit, që të kemë parasysh në deklarimin e pagave që bëhet në fund vitit, të mos vjedhin pensionistën, por të deklarojnë pagat reale. Nëse do të na vinë nga kompaninë ndërtimi, nga operator turistik, apo nga të tjerë sektor, ku ne dimë shumë mirë se si janë pagat, deklarime që nuk janë në përputhje me realitetin, do t'ju kthehen mbrapsh, do t'ju thuhet, shiko edhe një, dhe ki parasysh që nëse ti e rishikon dhe nuk e shikon, pasojat janë penale, nuk janë thjesht civile, sepse këtu jemi në kushtet e evazionit dhe për ne është vjedhje e pensioneve. Ne besojmë që kjo do të na japi edhe më shumë të ardhura në skem, por nuk po ju them që kjo do të plotësoj, nuk po ju them që do prisni ju këtë tani se kjo do të plotësoj, kjo nuk do të plotësoj, por ama sa më shumë të marim mbi këtë 1.3 miliardin, sepse kemi hendekun 500 milion sot me pensionet që kemi, nëse duam të rrisim vit pas viti pensionet, atëre duhet të marim më shumë nga sigurimet dhe të shtojmë më shumë këtej që volumi përgjithshëm të përgjigjet trendit të rritjes. E dyta është në ato diskutime, na është përforcuar bindja për dy gjëra. E para që me rritjen e jetë gjatësis,
duhet shohim rritjen e kohës për para daljes në pension. Pra t'i japim mundësi të punojnë më shumë, sepse nga ana tjetër, dëgjojmë shumë pensionistë që thonë, po mirë, unë jam gjendje të punoj, sepse ka për shembull pensionistë që marrin pension minimal, sepse kanë vetëm 14 vjet sigurime. Ai thotë, unë kam qenë ushtarak, kam një pension qesharak. Niko ushtarak ka një pension shumë mirë. Pse kemi këtë dallim? Sepse Niko ka kontribuar për të gjitha vitet e nevojshme. Ky tjetri nuk ka kontribuar. Ama ne do t'i japim mundësinë që të punoj dhe sigurimet shoqërore nga puna t'i derdhi në funksion të pensionit vetë. Kuptoni, do më thënë, për gjitha ta të cilve ju japim mundësi që si pensionist të punojnë, duhet ju japim mundësi, për shëmbull, kemi rastin e pensionistëve që vetë punësojnë. Ata kanë dalë në pension, përfitojnë nga skema sigurimi shoqëror. Nga anë tjetër, si të vetë punësuar, ne bëm një ndërhyrje për t'ja u hequr detyrimin e sigurimit shoqëror. Tani, ne mund t'ja u rivëm detyrimin e sigurimit shoqëror, por ama, t'ju themi, kjo që do paguani këtu, do t'ju influencoj pensionin tuaj. Dhe po kështu edhe pensionistët tjerë. Tjetra është bonusi. Ne nuk e kemi akoma, por pa tjetër që brënda një kohë të shkurtër, që është e ditësh, ne do t'ju njoftojmë se si do të ndryshoj bonusi i fund vitit. Dhe bonusi, ndryshimi bonusit fund vitit është filimi i këti procesi të rishikimi të gjithë hapave që ndjekim në raport me pensionistët dhe me pensionet. Ne duam që duke filluar nga viti i ardhshëm dhe në vijim, skema të forcohet që të ndihmoj të kemi pensione më të mira, por njëkohësisht nga të ardhurat që vijnë nga rritja ekonomike, një pjesë të shkojë te pensionistët në formë bonusesh që nuk është vetëm i ky i fund vitit, po më shumë se sa kaq, dhe këto të dyja bashkë të na çojnë në një situatë shumë më pozitive dhe me një perspektivë që vit pas viti pensionet rriten. Ky është qëllimi. Dhe këtë do bëjmë. Kështu që në mbyllje unë dua t'ju them që kjo është si drejtësia. Asnjë forcë tjetër këtu në këtë vend nuk mund ta bënte këtë që po bëhet me drejtësinë. Asnjë. Dhe asnjë forcë tjetër në këtë vend nuk mund bëj asgjë pozitive për pensionet dhe për pensionistët përveç kësaj force që quhet Partia Socialiste. Për këtë të gjithë duhet jenë të bindur. Dhe shumica e pensionistëve nuk diskutohet që mbështesin këtë forcë, po edhe pensionistët e tjerë që nuk e mbështesin, në këtë pikë duhet jenë shumë të bindur që pavarësisht se mund të kenë arsyet e tyre pse nuk mbështesin ne, duhet jenë shumë të bindur që në mënyrë të pavetdijshme ndoshta, apo për paragjykime ndaj nesh, mbështesin Suden. Janë në mbështetje të Sudes. Pensionistët që nuk mbështesin ne, apo të tjerë që shkojnë mbas maskave të Sudes, qofshin 80 vjeçare, qofshin 30 vjeçare,
duhet ta din të paktën që për inatin ton flen me Sudën. Duhet ta din këtë gjë. Flen me Sudën. Ti digjosh kur flasin dhe ti digjosh kur thonë çfar do bëjnë, nuk bëjnë sens fare. Njësoj siç nuk bënde sens Sudja. Prandaj inat let na ken ne, po hakun nuk duhet na e mohojnë, por një arsye shumë thjeshtë se i bien vetes. Nuk na bien ne, se ne gjithsesi e kemi mbështetjen që na duhet për të vazhduar të bëjmë të punë. Dhe jini të bindur që pavarësisht se kjo temë, se ne e hapëm të diskutim. Dhe prandaj kanë dalë ata tani dhe gjimoj, është një sude me gjyslyke që sjellë ca pensionistë për të bërë protestë atje. Dalin protestë. Dhe vërtet, unë jam shumë i keq ardhur për ata pensionistë. Jo se ata kërkojnë pension më të lartë, se janë në drejtën e Zotit, po se dalin të nxitur nga sudja. Dhe se i besojnë asaj sudeje. Vetëm për këtë jam shumë i keq ardhur. Vetëm për këtë jam shumë i keq ardhur, një sude me një mask me gjyslyke. Këto ishin ato që kisha unë, po sigurisht që nuk do ikim pa ju dëgjuar dhe juve, kështu që cili do qoftë që ka diçka për të thënë, pyetje, shqetësim, kritik, sharje ju nuk bëni, po edhe po të bëni ta dini jemi mësuar me sharje, jeni të mirëpritur. Urdhëro? Te Fevziu bën sharje. Po, tani... A? Fevziu. Po, mi më tani, Fevziu është e vetë mja opozit që në kam betur për të bërë debat. Mos arroni këtë gjë. Se s'ke ku i gjenë për të bërë debat, ku t'i gjesh? Nuk... Po, është aji, po... është e vetëmja opozit me cilën mund bësh debat. Më thoni ju mua, po mos jetë Fevziu, ku ta gjesh si pozicion geografik opozitën që të bësh debat. Duhet shkosh onë ndo ju thkryq në rrugë të presësh natën që të gjesh në një që të bësh debat, o duhet kapesh mbas në një tubi të ujrave të bardha të gjitesh në katet bësh debat, o pastaj akoma më vështirë. Kështu që Fevziu të na rroj sa malet sepse është opozita me cilën mund bëjmë debat. Njeve pak mikrofonin zotërisë atje. Përshëndetje. Zoti Kryeministri, unë quhem Artur Xhepi, ish ushtarak në ushtrisë. Do flas edhe si ushtarak, por njëkohësisht edhe si sekretar i shoqatës ushtarakëve. Ish ushtarakëve për qarkun e Korçës. Në radhë të parë personalisht do t'ju falenderoj për atë çka është bërë për pensionet e ushtarakëve, që janë ripar nga ato statuset janë gjyptuar dhe në vitin 2009. Pavarësisht edhe këtu ka disa probleme. Për çështje që keni organizuar për diskutimin për pensionet, unë ndoqa me vëmendje më rëmë tek Fezua, dhe për mua dhe ishit bindës me atë çfarë keni gjetur juve, çfarë keni bërë dhe me mundësin që kryohet. Tashi do dalë tek çështja e pensionit të ushtarakve tek statusit. Ka disa regullime që duhem berë, me qenë se është dhe zotëria i institutit të sigurimeve dhe specialistët tuaj, personalisht u kam dalë vitin e kaluar në pension për qërije, si ushtarak.
Koeficientet e indeksimit nuk janë të njëjtë. I njëjti ushtarak, si puna time, me të njëjtën gradë të funksion, me të njëjtat vite pune, dolin tetor të vitit 2022 dhe merr një shifër prej 30-40 vite më tepër. Çfarë kam konsultuar me specialistët në Institutin e Sigurimit Shoqëror këtu, më thonë që koeficientet e indeksimit kanë qenë më të larta para vitit tetorit 2022. Dhe unë që dola në majtë 2023-it, nuk e përfitoj një këta. Çështja e dytë, unë për 10 vite, përveç pensionit të parakoshëm të ushtarakut, përfitova, punoja një punë private, dhe paguanja dhe sigurime shoqërore si pas ligjit të juve, me të drejtë këmbullët, dhe fatikisht unë e kam parë dhe që u dertën sigurime për të 10 vjetë. Por, si pas një PPM jetë nëzjerë prej jush, sigurisht, në qëllimin e mirë të gjithë pensionistëve, unë nuk merr një pensioni që më takonte, po merr një pension minimal. Për një dhoj, kur dola në pension, pensioni tim si ushtarak u llogarit mbi bazën e dy pensioneve minimale. Ja, mbi dy paga. Mbi bazën... Le të mbaroj dhe pastaj e përgjigjem. Mbi bazën e dy pensioneve minimale. Sepse kuptohet edhe ai privati nuk derdhet të sigurime shoqërore mbi pagën reale. Atë që u pëngrini të ashe. Po normal, pra, kjo është problemi. Po sigurisht të ashe, unë po them për koeficientet e indeksimit që kanë, që nuk janë të njëjtë. Po... Tem, nga qëka kanë konsultuar me specialistët, them që ka diçka për të rregulluar. Tani, dhe... Astriti mund të japi një shpjegim për këto, besoj. Po e nis nga e dyta. Në fakt, unë e përmenda pak më përpara që qeveria ka vendosur që të gjithë ushtarakët cilët janë në pension të parakoshëm, kanë të drejtë të marrin pensionin e plot dhe të mos punojnë. Në rast se kanë mundësi të punojnë, qeveria u ka dhe sigurimi shoqërore u japë një pension minimal. Sa që merë të themi rreth 250.000 shqiptarë që marrin pension pleqërie, me kusht që të punojnë. Do më thënë, një ish ushtarak merë pagë normale, si që me çdo qytetar, plus një pension minimal nga shteti. Dhe për këtë pension minimal që merr nga shteti, po shteti i paguan kontributi për pagë minimale. Dhe kur të keni dalë në pension pleqërie, në fakt ty jam mbledhur dy paga. Paga reale që ke paguar vetë kontributet dhe paga reale që ka dhuruar qeveria 400.000 lekë. Të si e shajon, në qëse ju keni paguar me pagë minimale, sigurisht që paga juaj kur është llogaritur pensioni 800.000 lekë, se dy paga minimale bën 800.000 lekë. Po ama, në parim, një pagë minimale 400.000 lekë ta dhuron shteti, veç 160-170.000 lekë që merr, dhe për efekt të pensionit të pleqërisë të llogariten të dyja pagat. Për sa i përket koeficientëve, nuk është e vërtetë që janë, sepse ne nxjerrim koeficientin çdo vit. Po si vjet që nxorën koeficientin në prill, për faktin sepse u rritën shumë pagat, doli koeficienti më lart. Po jo se ta kanë ngrënë njëri hakun ty. Sepse më fal, juve keni marrë koeficientin e 2022, se atëherë keni dalë në pension. Ai që ka dalë në 2023, ka dalë në 2023. Unë ka dalë në 2023, ai që ka dalë në 2022, me të njëjtën pagë, me të njëjtën gradë funksion, merr më shumë se mua. Jo, jo, sepse pagat e ushtarakve vinë nga QPR-ja, dhe ju e dini që QPR-ja, qendra e pensionit rikutim. Pagat e ushtarakve në bazë të gradave i përcakton QPR-ja, Ministria e Mbrojtjes, sepse ata i kanë pagat. Por mund të që ketë qelluar që 2 vjetë s'kini qenë në kolonel, po ke qenë nën kolonel, dhe kjo fillon e ndikon, do me thënë, edhe një muaj ndryshim në pag, sigurisht që ka efekt, dhe në ndaj këmë ngullin dhe themi, edhe një muaj po pagove më tepër, ose po pagove më pak, të ndryshon pensioni, se duke sigur kini qenë, ju mund kini qenë një repart të dy me atë shokur, po ju kini qenë komandanta, ju mund kini qenë komisar. Komisar e ka këtë unë major, ju e kini, të mënë, sepse nuk kas një njëri interes të luaj me pagat të e, kur pagat vinë nga QPR-ja. Unë ju kërdoj që a thonë juve, por pas këto sëqarime me kanë temë. Atire, e lemë të... Me gjitha te, kur të mbarojmë, bashkë do të marrë unë emrin dhe do të kontrolloj unë. Tani se nuk është debat për të bërë këtu, po kur në mbaroni, kur në mbarojmë, juve jebe një rastin konkret edhe pashonë. Sigurisht, nuk do të bëjt debat. Nisur nga kjo shqetsim, si sekretari i shoqatës ushtarakve, ka plot ushtarak që kanë të gjitha diferencimet pila, për vitet e njëjta, për pagat e njëjta, për vitërsit e njëjtë. Shiko, të lutem, shiko, tani, të bëjmë një
marrveshje fjale, se nuk mund ta të hyjmë në të gjitha ato detaje. Tash, juve rastin konkret mund ta shikoni me Astridin. Por, besoj që është e njëjta gjë edhe për rastet e tjera. Se në pamje të parë kështu duket që ne jemi ushtarak, unë ushtarak, ai, njësoj jemi, pse ai nuk janë kështu, sepse ka llogari që bëhen muaj për muaj nga sigurimet e derëve shoqërore. Megjithatë, edhe për rastet e tjera, s'kemi asnjë problem që juve, duke qenë se drejtoni shoqatën, ti mblidhni rastet konkrete, ti shikojmë me sigurinë shoqërore edhe të marrim përgjigje pse mund të ketë dhe në një rast që mund të jetë gabim, nuk përjashtohet. Dhe ishala është gabim që të korrigjohet. Së fundi neve kuptohet, juve përmendët dhe pensionistët po dhe ushtarakët janë kontribus në votimet për forcën e majtë, dhe ne gjithmonë kështu do të jemi. Tani me atë që ju kemi bërë në ushtarakëve, me atë që ne kemi bërë ushtarakëve, do me thënë sot edhe fal këti zotërisë që kam unë në kratë djathë që u bë më ushtarakë se ushtarakët, duke më shpjeguar mua sa herë takoheshim se pse pagat e ushtarakëve duhen afruar me pagat e NATO-s, dhe faktikisht ne kishim ushtrin më të në NATO nuk diskutohet, po dhe në rajon e kishim ushtrin më të keq paguar, sot e kemi ushtrin e dytë më të paguar të rajonit. Dhe natyrisht që ne do vazhdojmë me ushtarakët sepse duam ta çojmë në mesataren e NATO-s. Tani, në qovë se të gjitha këto nuk ju bëjnë juve që jo të vinit në votoni, po të në votoni në ora 8 mëngjesit, atere qatë temu. Tashi, unë e tashtë që fillim këte. E the pra e the, po unë e kisha për orën, tani, nuk diskutojmë për shtetë, diskutojmë orën. Tashi, dhe fundit fare, neve kemi bërë një kërkesë së pranë bashkisë dhe zotin Niko e di dhe me sa di unë e ka venë në rrugë në zgjidhjes. Për një zërë si ushtarakët jetë kemi... Ju lutem, një sekund. Një sekund, se në i takim tjetër një pensionista, po mirë më tha, oficer do bëshim të tërë, ne tha. Po në fakt, jo, e vërteta është, në falë si të lashë në këpë, e vërteta është që situata e ushtarakëve ishte skandal, edhe sudja e pengjeres, kishte një tmerë të vetin me ushtarakët. Edhe kështu që trashëgimia e pensioneve të ushtarakëve dhe e pagave të ushtarakëve ishte skandaloze. Ndërkohë që pa tjetër meritonin atë që ka të marë edhe në base meritonin dhe më shumë, po ne kemi bërë sa kemi mundur. Pundit ishte që juve thatë që Ismail Qemalin e përzunë edhe atë fanolin. Po në ka ardhë një Ismaili Qemali. Jo tani ullë, bolë. Bolë tani. Kushe do fjarën tjetër? Ja këtu unë në gjithër njerë i pas tjetërit. Mi mrema njerë. Mirë se ardhët. Me kem të mbarë se është edhe një data një sot, një muaj të mbarë. Quen Vasil Mustaka, jam pensionist, po në adoleshencën e pensionit. Kam një 7 vjetë që po më dalë. Unë jam inxhinier mekanikë, kam dërë nësijë në përshkolla, bashkë edhe gruaja ti me inxhinerë elektrike. Unë e pensioneve, unë bylla jo para 94, së vu një koeficient 8 për neve që me një mroga shumë të larta, në arsim, specialist në arsim edhe inxhinera, ka pasur dhe mjekë të tjerë, menim me një koeficient 8 në i dhanë pagat dhe pensionin në doli shumë i ullë. Me gjithate, shikojmi që më përpara kishim pension akoma më të ullë. Me kalimin e kohës, pensionet po rriten dhe unë jam plotësisht dakord që s'kishte më nevojë për sqarime në Blendi Feziu, për sqarimet se cili e ka për para të shikoj dhe mund të bindeshe dhe s'ka nevojë për sqarimet të tjera, se cili do të bindet. Dal nga dal do vije rritja pensionit, sa të mbushtet bugjeti, sa të rritet mirëqen. Njëkohësisht rritja e pensionit që do të vije për qytetin tonë të Korçës,
që është me një klim të ftohtë, që argjohen dhe drutë e zjarit për edhe për teshat e ngrota dhe për drutë e zjarit pensionistët ka nevojë. Mirë po, për pjekja tuaj, për të sjellë gazin këtu, si që kemi të gjuar dhe në mbledhje të tjera, është një avantaj shumë i mirë, sepse në përmjet kësaj juve në arriti pensionin pa u marrë vesh njeri, se nuk do blejmë dru, të cilat janë të shtrejta. Nuk do prishim pyet, të cilat në ndimojnë në frimarin në oksigenin e qytetit tonë. Dhe kjo është një rritje. Një vërritje të vogël kam për disa prinder, që kanë fëmijët e tyre, gjena një punë, shko në privat, i gjetën punë, në qepje të këpucëve privat, se bëndot, po ku do më, duan një gjelbërim. Jo, po pse do një gjelbërim ti? Privati një lojsh, ta shi të tërë në shtetë nuk do punojnë. Pra nda ju bëjthire të gjithë prinderve, se ka fëmi shumë të përgjdejlo. Ju marin leka rinë tërë ditë në kafe atje, nuk punojnë. Një që moti këtu në pazari Korçës, ishin të tërë profesionet punonin, kalanxhintë, samarxhintë, biçkletarët, këpucarët, një këpucar mbërtente me kudrën të nxirte parat për të ngrënë bukë. Shkovi kryetari bashkisë, ju prish këpuca këtu në kaldem, si që janë këto. Tha mund të më vesh një dy goshën të vej, tha, janë mbërtevi këpucën, sa leka bën, 5 leka. Qarë bën me këto leka që merë të ditën? U shejë fëmijit, laj borxhet dhe dhe paramjan. Prandaja këtë thirrje e kam për të gjithë djemtë dhe vajzat që kam prindrit pensionistë. U shejë fëmijit, se kishtë tre fëmijit, laj borxhet, ndimon të prindrit e tyre, që s'u dilë të pensioni ullët, dhe vind të paramjanë, duke u shjurë fëmijit që ata në një kohë të ardhme, të u shenin dhe të ndimonin prindrit e tyre. Prandaj duhet ta kemë parasysh të gjithë këto. Me gjitha te, për pensionistë që janë tik, o buri o gruaja, për arsyet të ndryshme, për pensionistë janë qift, ne kemi pasur, kemi kontaktuar dhe me bashkinë e qytetit, dhe me që mundë sira ka pasur dhe bashkinë e qytetit, ka ndimuar në këto raste dhe vazhdojnë të ndimoj. Një ndime madhe është dhe për pensionistë që janë krye familjare, dhenja e parave për shpenzim, për pagesën e energjisë elektrike. Të gjitha këto nuk duhen anashkaluar. Si që thash edhe për gazin, edhe një orën për parat në avi, për këta arsye, për këta arsye, ju falenderojmë që ardhët në qytetin tonë të bukur, edhe me kem të mbarë, edhe sa më shpet, të dëgjojmë lajme më të mira. Falenderit. Të falenderoj dhe më dhe mundësin të mca gjëra, është e vërtet që edhe ky është një element, se nuk i përmendat gjitha, po pensionistëve të vetmuar ose kryefamiliar, do më thënë që janë bure grua, ne ju paguajmë gjdo muaj 185 kW nga fatura e energjisë elektrike. Por nuk mund të shprehem sot konkretisht, por jemi duke studiuar edhe një ulje të çmimit energjisë. Dhe jemi duke studiuar edhe një ulje të çmimit energjisë. Ajo që unë kam kërkuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është që pensionistët të përfitojnë pa tjetër një ulje, sa do të, domethënë edhe një lek, por ama të përfitojnë një ulje, natyrisht do jetë një lek, po. Dhe tash po bëjmë një studim se si afekton kjo, por thash, duke qënë se ekonomia është një rrugë shumë të mbarë dhe shpresoj që mos kemi larkë qoftë në një situatë si ato që na dolën për para kur menduam që ka përzyem më të këqijat dhe rritja ekonomike është goxha e qëndrushme, prandaj dhe
është koha që të bëjmë të diskutime dhe prandaj është koha që ne të fillojmë që nga kjo rritje ekonomike pensionistët përfitojnë. Dhe këtu duam të fusim dhe një koncept tjetër që kur rritja ekonomike e parashikuar dhe të ardhurat e parashikuara janë më të kapërcehen dhe kjo ndodh shpesh, atëherë për çdo përqindje të rritjes ekonomike që është mbi parashikimin, pensionistët janë përfituesit e parë. Se duhet të kompensojmë me të tilla ndërhyrje atë që skema e kontributeve nuk na e hep dot më një herë. Sepse skema e kontributeve janë me deficit kudo. Problemi është që ne deficitin duhet ta ngushtojmë. Për sa i përket gazit, unë atë po bisedonim me Nikon para se të vinim këtu dhe do shkojmë bashkë në Azerbajxhan sepse projekti është në fazë shumë të avancuar, financimi është i garantuar dhe do shkojmë për t'i dhënë një shtys të fundit që të filloj të zbatohet, kështu që Korça do jetë zona e parë që do ngrohet me gaz. Dhe natyrisht që kjo do impaktoj pa tjetër xhepin, pozitivisht, tani parë se kënë s'kemi ku shkojmë, ne po ta fillojmë nga Korça, se tani, apo si jeni dhe, sa jeni, 20 minuta? 20 minuta, pra, po, u bëm 20 minuta tani. Dhe tjetra që kam është ajo lidhur me punën tani, koha e këpucarve dhe e artizanve, për fatë keqë, është një kohë e lavdishme që duket e pa këthyshme, sepse sot këpucarët dhe artizanët e sotëm janë ato ekranet e telefonit. Aty i bëjnë gjitha. Madje aty luajnë dhe futbol. Por është shumë e vërtet kjo gjë që preferenca për punën në shtetë e prindërve për fëmijët është problem. Megjithatë, kjo është situata. Unë nuk e haroj një skenë, kam shumë nga këto, po ishim në Durrës te këto kantierët e rindërtimit edhe ishin 4 djem edhe ora 11 e mëngjesit, ishin 4 djem që po pinin kafe aty. Edhe më thot njëri, o shtetë, na gjeni i punë. I thashë unë, hajde tani qohu, në gjitemi lartë bashkë, edhe direkt në punë. Po jo më shtetë tha, se s'ka shtetë këtu lartë tha, shteti është këtu poshta, ati e lartë tha, hu tha, ne tha, si jemi për atë punë, po qaj e ti juristë, po mirë. Kështu që kjo është një tjetër halli trashëguar, që kemi prodhuar numrin më të madh juristëve për metër katror në botë. Po, kjo është situata. A ka diçka tjetër? Një zonja duhet pa tjetër, se nuk mund të flasi vetëm burat. Pritë se ta mori zonja për para këtu. Përshëndetje, mirë se ardhët, muajtë në barë. Unë kam një pyetje për drejtorin në sigurime shëqërore. Tani për ushtarakët, për minerën ka klauzola, po për shartarët? Se dhe ajo punë e përstilë ka qënë. Tani... Po ja, ta ja e përgjigjen. Sigurisht që dhe fshatarët kanë pas punë të vështirë. Shartarët. Ah, shartarët. Tani... Edhe shartarët, janë klasifikuar ke punë të vështira, po ama që të marrësh pension, si që marrën ushtarakët dhe minatorët, duhet kishe të pak një 20 vjetë në sharse, po punoj vetën 5 vjetë, po sigurisht që këtë...
Po, edhe plus që shartarë dhe kanë pasur pagën më të lartë se të tjetë ku kanë dalë në pension. Është, do më thënë, në vetë formullën e pensionit, është përfshirë dhe, dhe kjo profesion. Kur ka dalë burin pension? Ja, nuk ka mundësi, me 38 vjetë punë nuk ka mundësi. Okej, okay, me 38 vjetë nuk ka shanse, se dhe me vinë edhe në kooperativë, kështë punuar dilë dhe me lartë, do dilë 220, do të amare emën mund të kontrolojnë, për hajtë. Për shëndetje dhe gjithve, jemi shumë krenarë për shokun e Edi Rama. Ja, qyteti Korçës. Tani, me këtë që bëre, do të të ngrenë, do të ulin patronazhiste. Ska problem. Mua, unë jam e vjetër, jam antare partisë që në kone ati që duhesh e të ishin, edhe sot e vazhdojmë të rrugë dhe kam 50 vjetë që punoj në lagjen 13 Korçë. Tani, puna e partisë në Korçë është, po të them, simbolike. Të gjithë punojnë për këtë parti që jemi sot. Ne jemi ata që na folë për pensionet tani, lere... Pensionet, për pensionet juve, sa që mendojnë juve, nuk mendoj unë. Se unë s'kam të drejtë të urlo se të ngre pensionet, por rama, punën që keni për juve. Edhe me këta shoku që të gjova sot, që folën aq bukur, vërtet është shkollë ekonomike që janë për sëmbari, për të folur, për të ardhurat, për të mirat, për fitimin e popullit, edhe për ne pensionistët që dërojmë në më mirë se që kemi rojtë. Prandaj të rojnë... E di qa po mendoj tani? Kur këta që nuk na mundin dot, dëgjoj njerëz si ty, të merrohen se thon bo, këta janë të çmendur me këta, nuk ka zot që merret. Ku ka zot që i kthej këta? Se kujtojnë se juve jeni të çmendur, e kupton që flisni kështu. Nuk e kuptoj që të çmendur janë ata. Ne të çmendur nuk jemi, jemi shumë të edukuar, shumë të përparuar, të respektuar dhe i duam të gjithë popullin shqiptar pa dallim feje, ide dhe siç të ishin çmoti. Por ne jemi ata që kemi punuar 50 vjetë dhe 6 vjetë dhe sa vjetë jemi, sot e kemi jetën, si të themu të gjithë këta që janë këtu, jemi shok të vjetër, që nga Miko Pandeli, që nga Miko tjetër, nga shoqet e të e dherë dhe Niko Peleshi. Mos e harro. Jo, Niko Peleshi ne kam shumë shok, po ama dhe Niko Pandeli ne kam shumë shok. Se kam punuar me këta shokë të rjetën, edhe nuk u kam turp të flasë shoku Edi Rama, sepse jeni juve kryesorët edhe jemi ne pasartë tuaj, për partinë socialiste dhe deri në fundë. Unë nuk besoj se në basë saj fjale kemi që a themi më. Baroj. Shumë faleminderit, edhe shumë shpejt do t'ju japim ato të dhënat konkrete.